Lideri opozitës ruse Aleksej Navalny mund t'jetë vrarë nga një grusht në zemër, një teknike e përdorur dikur nga agentët sekret në kohën e bashkimit sovjetik. Vladimir Osashkin, themelues I grupit të drejtave të njeriut gulag.net, I cili është informuar nga një rjet I gjeri të burgosurve dhe zyrtarve rus, tha për The Times se ai besonte se autoritetet ruse e kanë lënë Navalny në temperatura shumë të ulta, minus 27 gradë Celsius, përpara se ta ekzekutonin me një grusht të vetëm. Aktivisti citoi si prov komentet e një burimi që punonte në qendrën e paraburgimit të rrethit Taktik, I cili tha se kishte mavjosje në trupin e tij kur ai vdiq në përputhje me teknikën e përdorur dikur. Gruaja e tij, Julia Navalny, ka thënë më herët se beson se burri I saj ishte elmuar me novichok. Raportet për mavjosje në trupin e tij gjithashtu mbetën të pakonfirmuara, pasi gjykata në qytetin Salekhard, qyteti ku supozohet se u mor trupi I Navalnit pas vdekjes së tij, tha se do të shqyrtonte kërkesën e nënës së tij që trupi I tij t'i dorëzohej më 4 mars. Kujtojmë se udhëheqësi I opozitës ruse Aleksej Navalny ka ndëruar jetë në burgun brenda rrethit arktik ku ai povuante dënimin me 19 vjet burg për vepra që konsiderohen gjerësisht të motivuara politikisht. Ai u transferua në një koloni penale të Arktikut e konsideruar si një nga burgjet më të vështira në fund të vitit kaluar. Sipas deklaratës nga burgu, Navalny u ndjek keq pas një shëtitje dhe pothuajse më njëherë humbi vetdijen.